Unë besoj që tani mo tash sa ku janë zhvillimet e njëjta, s'ka dilemë që qytetarët e Republikës së Kosovës presin sa më shpejt ndërtimin e institucioneve, edhe unë besoj që nga dalë po ofrohet koha dhe besoj shumë shpejt Kosova do të ketë institucionet e veta, shpresoj. Shqyqeni, si subjekt politik ka një agjendë vetën për të shëruar, si me thonë, alternativat të ndryshme. Ajo që është e qartë është që duhet keni marrëveshje politike e cilat të jetë Kosovës institucionet, edhe në parlament edhe në qeveri. Besoj që si subjekt politik e ka përgjegjësinë e vetë. Ne si nish në respekt të qytetarëve të Republikës së Kosovës, të votuesve tanë, kemi ofruar një mundësi mbi bazën e mundësive tona. Ideja për të qenë përgjegjshëm, për të dhënë kontributin tonë në daljen nga kjo krizë dhe sa më shpejt Kosova të ketë institucione tjera. Jam i bindur që shumë shpejt, edhe herë po them, vendi ynë do të ketë institucionet e veta. Faleminderit. Tani mo takimet kanë ndodhur, edhe do të ndodhin, sot e kemi edhe me presidenten, edhe besoj që takimet e tilla janë lajme të mira kudo që ndodhin, pavarësisht nga kush thirrën, për faktin që është një përpjekje. Është një përpjekje për të gjetur zgjidhje, besoj që ka me pasën, si me thonë, pjekurit mjaftueshme që në një moment caktuar të vijmë edhe te zgjidhja. Ju tani dini, besoj që kemi bën një orë qëndrimet për publikun edhe për juve, dhe që ato që kanë një orë, janë të njëjtat. Unë nuk e di si do ndodhe, ajo që them nismë është e gatshme tash me dha kontributin e vet, me kanë e përgjeshme, me ofru zgjidhje, mbi bazën e fuqisë tonë politike dhe mundësisë tonë politike. Si subjekt, merr përgjegjësinë e vet. Ne si parti politike jemi pozicionuar, kemi dëshirë që të ofrojmë një zgjidhje, duke pa nevojën që të kalohet kjo krizë. Kemi dashur që të jemi të përgjithshëm edhe pra votuesit tonë edhe pra qytetarëve të Kosovës që me kapacitet dhe mundësitë tona që kemi të ofrojmë një zgjidhje. Edhe a do të jetë kjo zgjidhje përfundimtare, nuk varet më vetëm nga ne, varet nga të tjerët. Faleminderit shumë.